Japonia përkujton 70 vjetorin e rënjes së bombës atomike në qytetin e Hiroshimës, që shkaktoi 140.000 viktima në vitin 1945. Ceremonia zyrtare ku morën pjesë mijëra vet, mes të cilëve edhe kryebashkiaku i qytetit dhe ambasadorja amerikane Carolyn Kennedy, u mbajt në Parkun Memorial të Paqes dhe u drejtua nga kryeministri Shinzo Abe. Aty u vendosën kurora me lule dhe këmbanat u dëgjuan në orën 8:12 minuta të mëngjesit, koha e sakt kur ndodhi shpërthimi i bombës së lëshuar nga një avion amerikan. Kryeministri bëri thirrje për çarmatim bërthamor në të gjithë botën, pasi bomba atomike jo vetëm që ka vrarë mijëra njerëz, por ka shkaktuar vuajtje të papërshkrueshme edhe për të mbijetuarit. Japonia ka shtuar përpjekjet për një botë parë bërthamore, me bashkëpunimin e fuqive bërthamore dhe atyre jo bërthamore. Sot Hiroshima është ringjallur dhe është kthyer në qytetin e kulturës e prosperitetit, u shpreh Abe. Pas lëshimit të bombës në Hiroshima, 3 ditë më pas, një tjetër bombë goditi qytetin Nagasaki, ku gjetën vdekjen 70.000 persona. Këto dy ngjarje çuan në fundin e luftës së dytë botërore.